Shqipëria u 16 ka bërë një tjetër paraqitje të mirë në Turqi, duke marrë edhe fitoren e dytë të turneut miqësor International U16 Tournament, duke mundur me rezultatin e pastër 3-0 skuadrën e Lituanisë. Të besuarit e Elvin Beqirit kanë arritur të nisin dhe të mbyllin me fitore këtë turne miqësor, duke realizuar në total 4 gola në 3 ndeshje, nga të cilat vetëm Turqia i ka mundur me rezultatin 1-0. Në minutën e 26 ka qenë Bajraktari ai që ka kaluar në avantazh skuadrën e tij, ku me rezultatin 1-0 u mbyll fraksioni i parë i kësaj ndeshje. Ndërkohë, në pjesën e dytë janë shënuar edhe 2 gola të tjerë me skuadrën e Elvin Beqirit, që ka sulmuar në portën e Lituanisë, duke gjetur menjëherë golin e dytë me anë të Ardian Nezirit në minutën e 45. Në fund të ndeshjes, kapiteni Çereni shënoi golin e tretë në minutën e 77, duke shënuar edhe rezultatin final të ndeshjes. Shqipëria mundi pak ditë më parë Bielorusin me rezultatin 1-0 dhe me po të njëjtin rezultat u mund nga Turqia.